Të dashur miq, përshëndetje. Takohemi sot në ciklin e programeve Rruga, pjesë e shërbesës së Dr. Michael Youssef. Dr. Michael Youssef është pastor dhe themeluesi i kishës së apostujve në Atlanta, Georgia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai është presidenti i shërbesës Rruga, një shërbesë ndërkombëtare radiofonike dhe televizive. Dr. Youssef më përpara ka shërbyer si drejtor në Institutin Teologjik Hagai. Ai është autor i shumë librave, përfshirë këtu Zoti është nën kontroll, Pse jeta ime është kaq rrëmuj, Si të njihni armikun tuaj të vërtet, Të fuqizuar nga lavdrimi, Pak kënaqësi hyjnore e të tjerë. 2 nga librat e vegjël të tij, Si të gjesh gëzim dhe 7 hapat, janë përkthyer në gjuhën shqipe dhe mund të bëhen tuajat nëse na shkruani në adresë të emisionit ton. Adresën si gjithmonë do ta ndiqni në fund të programit. Në ciklin ton të programeve Rruga do të vazhdojmë të flasim edhe për 8 emisione të tjera për Abrahamin. Mësimi do të jetë një frazë në anglisht dhe tjetra në shqip. Kjo do t'ju jap mundësinë jo vetëm që t'i përgjigjeni pyetjeve mbi udhëtimin e jetës, por edhe të mësoni të shpreheni më mirë në anglisht. Do të ndjekim edhe sot udhëtimin e jetës së Abrahamit. Në programin ton të rishkuar pam se si Perëndia i kujtoi Abrahamit premtimin që i kishte bërë për lindjen e një biri. Studiuam kapitullin e 15 të Zanafillës dhe pam se Abrahami ishte në kulmin e tij emocional dhe shpirtëror. Pas programit të kaluar, kur Perëndia e siguroi Abrahamin për premtimin e tij, të gjithë do të mendonim natyrshëm se ai do të mbajë fort tek premtimi i Zotit dhe do të priste me besim deri në momentet e fundit të jetës së tij. Por ja që ndodhi kundërta. Në vend që të shihte me besim tek Perëndia, Abrahami e gjen veten në telashin më të madh të jetës së tij. Në qoftë se kapitulli 15 mund të quhet me të drejtë kapitulli i besimit, ai që të shohim sot mund të quhet me plot gojën kapitulli i disfatës. Në të parën Abrahami pa dhe eci me sytë e besimit, ndërsa në të dytin pa me sytë e tij fizik. I shtyr nga gruaja e tij, Sara, Abrahami vendosi ta ndihmonte Perëndin që të mbante fjalën e dhënë, pa kuptuar se Perëndia i plotfuqishëm ka rrugën dhe kohën e tij të përmbushjes së premtimit. Sara kishte të vështirë të besonte se në moshën e saj të thyer mund kishte një fëmijë. Kështu që i tha të shoqit të kishte një fëmijë me shërbëtoren e saj, Agarin. Sara po përpiqej t'i shmangej dhe t'i binte shkurt planit Perëndis, kështu që e largoi Abrahamin nga udha e bindjes dhe e besimit tek premtimet e Zotit dhe agjenda e tij. Kështu nuk dëmtoi vetëm Abrahamin dhe veten e saj, por edhe Agarin dhe fëmijën që do të lindte. Autori i studimit të sotëm, Dr. Youssef, mendon se ne veprojmë shpesh si Sara, ndaj miq, jam e bindur se emisioni i sotëm do të jetë shumë i veçantë. Ju uroj të gjithëve dëgjim të këndshëm. Welcome our listening friends. Mirë se vini dëgjues të dashur. We are delighted that you tuned in to listen to the rest of this program on the life of Abraham. Jemi të kënaqur që po na ndiqni në këto programe të cilat flasin për jetën e Abrahamit. In our last broadcast in Genesis chapter 15, Në programin e kaluar tek Zanafilla kapitulli 15, we left Abraham on an emotional and spiritual peak. lam Abrahamin në kulmin e tij emocional dhe shpirtëror. God passed between the pieces of the sacrifice to confirm his covenant. Perëndia kaloi përmes copave të sakrificës për të konfirmuar marrëveshjen e tij. Now you would think that Abraham would spend the rest of his life continually trusting and waiting for the Lord. Tani ndoshta do të mendoni se Abrahami do të kalonte pjesën e mbetur të jetës së tij duke besuar dhe duke pritur vazhdimisht për Zotin. But instead, in a moment of impatience, he did an about face. Por në vend të kësaj, në një moment zemërimi, ai ndryshoi qëndrim. And stumbled headlong into the biggest mess he had ever made in his life. Dhe ngeci me kokë në telashin më të madh të jetës së tij. You may remember I told you in the last few broadcasts that testing always nips at the heels of blessings.
Ndoshta mbani mend se disa programe më parë ju kam thënë se sprovat do t'ju çojnë gjithmonë në burimet e bekimeve. For if Genesis 15 is called the chapter of faith, Sepse nëse Zanafilla 15 quhet kapitulli I besimit, then Genesis chapter 16 is a chapter of defeat. Zanafilla kapitulli 16 do të quhet kapitulli I disfatës. If in Genesis 15 Abraham walked by faith, Nëse në kapitullin e 15 Abrahami eci me anë të besimit, in Genesis 16 he walked by sight. në kapitullin e 16 ai eci me anë të asaj që shikonte me sytë e tij fizik. If in Genesis 15 Abraham listened only to God, Nëse tek Zanafilla 15 Abrahami dëgjonte vetëm Zotin, in Genesis 16 he did what Adam did and listened to his wife. tek Zanafilla 16 ai veproi si Adami dhe dëgjoi gruan e tij. My listening friends, don't misunderstand me here. Miqtë mi, mos më keq kuptoni. Wives are wonderful counselors. Gratë janë këshilltare të mrekullueshme, But on this occasion, Sarah wrongly misled Abraham, por në këtë rast Sara e drejtoi Abrahamin gabim, and he acquiesced and followed her to sin. ndërsa ai pranoi në heshtje dhe ndoqi atë në mëkat. That does not mean that Abraham was perfect. Kjo nuk do të thotë që Abrahami ishte I përkryer. I want to remind you that it was Abraham who asked Sarah to lie for him when they went to Egypt. Duhet t'ju kujtoj se Abrahami vetë I kërkoi Sarës të gënjente për të kur shkuan në Egjipt. Far from putting the blame on Sarah, it was Abraham who should have known better. Përpara se të fajsojmë Sarën, duhet të kuptojmë se në fakt Abrahami duhet I dinte gjërat më mirë. Do you remember from the last broadcast when Abraham reminded the Lord of planning his life according to the law of the land? A e mbani mend nga programi I kaluar momentin kur Abrahami e kujtoi Zotin që ai e kishte planifikuar jetën e tij të lidhur ngushtë me ligjin e tokës? Do you remember what God said? A e mbani mend çfarë tha Perëndia? In effect, God said, Abraham, you cannot do this. Në fakt Perëndia tha: Abraham, ti nuk mund ta bësh këtë. Let's read verse 4 of chapter 15 once again. Le të lexojmë edhe një herë vargun e 4 në kapitullin e 15. Then the word of the Lord came to him, this man will not be your heir, but a son coming from your own body will be your heir. Atëherë fjala e Zotit ju drejtua duke I thënë: Ai nuk do të jetë trashëgimtari yt, por ai që ka për të dalë nga ato përbrendshmet e tua, do të jetë trashëgimtari yt. Sarah had two problems with this. Sara kishte dy probleme lidhur me këtë. Number one, Së pari, she was thoroughly frustrated because she was unable to become pregnant. ajo ishte tërësisht e pashpresë sepse nuk mund të mbetej shtatzan. Some of you will understand Sarah's heartache. Disa nga ju e kuptojnë dëshpërimin e Sarës. Secondly, Së dyti, it did not seem that at her age she would be able to have her own baby. nuk dukej se në moshën e saj do të mund të kishte fëmijë. So she did what was customary of those days for a barren woman who could not have a child of her own. Kështu që bëri diçka që ishte e zakonshme në atë kohë për një grua shterp dhe që nuk mund të ketë fëmijë të saj. She gave her maid to her husband so that the maid could bear a child by the husband. Ajo I dha shërbyesen bashkëshortit të saj në mënyrë që ajo të lindte një fëmijë nga burri I saj. This is symbolically at least as if the baby was born of the wife. Kjo është simbolike së paku nëse fëmia lind nga gruaja. So in verse 2 of chapter 16, Sarah tells Abraham, God has prevented me from having a baby. Kështu që në vargun e 2 të kapitullit të 16, Sara I thot Abrahamit: Ja, Zoti më ka ndaluar të kem fëmijë. Well, if she's going to blame someone, it might as well be God, right? E po nëse Sara do të fajsoj dikë, ky mund të jetë shumë mirë Perëndia, apo jo? So she believed that God closed her womb. Kështu që ajo besonte se Perëndia e kishte mbyllur mitrën e saj. But she could not believe that he could open her womb. Ajo nuk mund ta besonte se ai mund ta hapte atë prap. How many of us blame God when things go wrong? Sa nga ne fajsojnë Zotin kur gjërat shkojnë keq, And we cannot believe that God can bring good out of these wrong things. dhe nuk mund të besojmë se Zoti mund të sjellë të mira nga këto gjëra të gabuara, But that is wrong thinking. por kjo mënyrë mendimi është e gabuar. Sarah's action was the epitome of self-sacrifice.
Veprimi I Sarës është mishërim I vetë sakrificës. But sometimes we do the wrong thing with good motives, Por ndonjëherë me motivet e mira ne bëjmë gjërat e gabuara. and that does not glorify God. Dhe kjo nuk lavdëron Zotin. Sarah was trying to circumvent and short-circuit God's plan. Sara po përpiqej t'i shmangej dhe t'i binte shkurt planit të Perëndis. So she misled Abraham away from the path of obedience and trusting in God's promises on God's schedule. Kështu që e largoi Abrahami nga udha e bindjes dhe bekimet tek premtimet e Zotit dhe agjenda e tij. She not only wronged Abraham, she wronged Hagar and she wronged herself Ajo nuk çoi në faj vetëm Abrahamin, por edhe Agarin dhe veten e saj. by trying to rob herself from being the matriarch of a great nation. Duke u përpjekur ta largonte veten nga përgjegjësia që kishte për të qenë nëna e një kombi të madh. My listening friends, listen carefully. Dëgjues të dashur, më dëgjoni me vëmendje. Christians often make the same double-edged mistake that Sarah made, Të krishterët e bëjnë shpesh këtë gabim të dyfisht, ashtu si Sara. namely presuming on God's grace on the one hand Do me thënë, në njërën anë, shpërderojnë hirin e Zotit, and trying to help God out on the other. dhe në anën tjetër përpiqen të ndihmojnë Perëndin. What about Abraham? Po për Abrahamin, Well, he went right on with the program. ai ndoqi menjëherë programin. He did not pray. Ai nuk u lut. He did not go to Bethel to check with God. Ai nuk shkoi në Bethel për të konsultuar me Zotin. It was the natural thing to do. Ishte diçka e natyrshme. And when something is natural, it is not supernatural. Dhe kur diçka është e natyrshme, nuk është e mbinatyrshme. But what an awesome God we have. Por çfarë Zoti madhështor që kemi. He is famous for picking up the tattered threads of our disobedience and weaves them into something beautiful. Ai është I famshëm sepse merr copat si recka të mosbindjes sonë dhe sajon me to diçka të bukur. He is famous for pasting together the fragments of fractured lives into beautiful picture. Ai është I famshëm sepse I mbledh bashk të gjitha pjesët e coptuara të jetës sonë dhe krijon një pamje të bukur. He specializes in taking the throwaway material and produces a beautiful quilt out of them. Ai merr të gjitha materialet e hedhura dhe prodhon me to një jorgan të bukur. Ai është I specializuar në këtë fushë. So Abraham and Sarah finally found out a way to help God perform his miracle. Kështu që Abrahami me Sarën më në fund gjetën një mënyrë për të ndihmuar Zotin për të përmbushur mrekullinë e tij. Listening friends, I want you to listen very carefully. Dëgjues të dashur, dua të më dëgjoni sërish me shumë kujdes. When God intervenes, he doesn't need any help. Kur Zoti ndërhyn, ai nuk ka nevojë për ndihmë. In fact, the opposite is true. Në fakt e kundërta është e vërtetë. When we step out of God's plan, we try to do it ourselves and we can be sure that strife will follow. Kur dalim jashtë planit të Zotit dhe përpiqemi t'ia dalim mban me forcat tona, atëherë të jemi të sigurt se do të na ndjekin mosmarrveshjet. When the flesh and the old nature intrude in the work of the church of God, division is inevitable. Kur mishi dhe natyra e vjetër ndërhyn në punën e kishës së Zotit, ndarja është e pashmangshme. Whenever we let our desire to get out of control, we leave behind a trail of broken pieces and broken lives. Sa herë që lejojmë dëshirat tona të dalin jashtë kontrollit, lëm pas gjurmë të copëve dhe jetëve tona të thyera. So in this case, little Ishmael came on the scene. Kështu, në këtë situatë doli në skenë Ishmaeli, Born to an unhappy Sarah, I lindur për një Sarë të trishtuar, born into every tension and resentment. I lindur në tension dhe fyerje. No wonder he was called a wild donkey of a man. Nuk është çudi që ai u quajt gomari I egër I njeriut. My listening friends, listen again. Dëgjues të dashur, dëgjoni sërish me vëmendje. Sarah seemed to have forgotten that she is the one who instigated this whole problem. Sara duket se harroi që ishte e vetmja e cila shkaktoi gjithë këtë problem. Imagine Abraham's confusion. Imagjinoni hutimin e Abrahamit. He knew that this was Sarah's idea, Ai e dinte se kjo ishte ideja e Sarës. and yet Sarah blamed it on Abraham. Dhe Sara vazhdonte të fajsonte Abrahamin. Yes, refusing to accept responsibility for our action is not a modern day phenomenon. Po,
Mospranimi i përgjegjësisë për veprimet tona nuk është fenomen i kohëve moderne. Adam blamed Eve and Eve blamed Satan. Adami fajsoi Evën dhe Eva Satanin. And here Sarah sought to place the blame on Abraham. Edhe këtu Sara fajsoi Abrahamin. Poor old Abraham, he was living in a house with two feuding women. I gjori Abraham jetonte në një shtëpi me 2 gra armike. Men, I want you to learn from Abraham, learn how you handle this situation. Burra, dua që të mësoni nga Abrahami. Mësoni se si të kapni situatën. Abraham understood the first lesson of survival, which is called surrender. Abrahami e kuptoi mësimin e parë të mbijetesës, dorëzohu. He knew he couldn't go to work and get away from home. Ai e dinte që nuk mund të shkonte në punë dhe as të largohej nga shtëpia. Most of us prefer to run away from our problems Shumë nga ne preferojnë t'i largohen problemeve, rather than trying to deal with problems. në vend që të përpiqen të përballen me to. But what they often don't realize is this, Por shpesh nuk kuptojnë se that they are carrying their problems right with them. po tërheqin mëkatet e tyre me vete. But the angel of the Lord appeared to Hagar, Por ëngjëlli i Zotit ju shfaq Agarit. and the angel told her the 2 words that would give most of us pause, and Hagar tried to escape from the house situation. Ëngjëlli i tha saj 2 fjalë që do të bënin të mendonte se cilin prej nesh dhe kështu Agari u përpoq të arratisej nga shtëpia. But then the angel of the Lord came to her and told her what she did not like to hear. Por atëherë ëngjëlli i Zotit erdhi tek ajo dhe i tregoi atë që Agari nuk donte të dëgjonte. He said, return and submit. Ai tha: "Kthehu dhe nënshtrohu." Most of us pray that God would change our circumstances. Shumë nga ne luten që Zoti na ndryshojë rrethanat. Most often when I pray that kind of prayer, I hear the Lord to be saying the following. Shpesh ndërsa bëj këtë lutje, dëgjoj Zotin të më thotë: I want to change you to suit your circumstances. "Dua të të ndryshoj ty që ti t'i përshtatesh rrethanave." And so Hagar comes back and to live with Sarah 13 more years. Dhe kështu që Agari kthehet dhe jeton me Sarën edhe për 13 vjet. At this point of time, at the end of chapter 16 of the book of Genesis, Abraham was 86 years old. Këtu në fund të kapitullit të 16 të librit të Zanafillës, Abrahami ishte 86 vjeç. We are going to stop our study here, and in our next broadcast we will continue. Do ta ndërpresim këtu studimin e sotëm për ta vazhduar në programin e ardhshëm. I want to tell you what Abraham did between the age of 86 and 99. Do t'ju tregoj se çfarë bëri Abrahami nga mosha 86 deri 99 vjeçare. Until then, I wish you God's richest blessing. Deri atëherë, Zoti ju bekoft. Të dashur miq, këtu i ka ardhur fundi edhe emisionit ton për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne dhe mos harroni të na ndiqni herën e ardhshme, ku në qendër të programit ton do të vazhdojë të jetë Abrahami. Në programin ton të sotëm pam se Abrahami në vend që të mbajë fort tek premtimi i Zotit dhe të priste me besim deri në momentet e fundit të jetës së tij, bëri të kundërtën. Në vend që çikte me besim tek Perëndia, e gjen veten në telashin më të madh të jetës së tij. Pas sugjerimit të Sarës, pranon të ketë një fëmijë me shërbëtoren Agar, duke përpjekur kështu të ndihmojë Zotin të përmbushte premtimin që i kishte bërë. Herën e ardhshme, doktor Jusef do t'ju tregoj se çfarë ndodhi në jetën e Abrahamit midis moshës 86 deri në 99 vjeç, nga momenti i lindjes së Ismaelit derisa ai u bë 13 vjeç. Gjatë këtyre 13 vjetëve nuk ka pasur asgjë të rëndësishme për t'u shënuar në jetën e Abrahamit. Pse do thoni ju? Doktor Jusef thotë se kjo ndodhi për shkak se Abrahami po jetonte jashtë vullnetit të Perëndisë. Kur Abrahami dhe Sara u përpoqën të interpretonin vullnetin e Zotit sipas mendjes së tyre, u larguan nga Perëndia. Në këtë moment lindi Ismaeli dhe rritja e tyre shpirtërore ngeci. Kjo është hera e dytë që e shohim Abrahamin të përhumbur në një periudhë amullie shpirtërore. Megjithatë, Perëndia nuk e kishte harruar premtimin dhe kishte ardhur koha që ta përmbushte. Ndaj thot Abrahamit: "Beslidhjen time do ta përfundoj me Isakun që Sara do të lindë në këtë kohë
vitin e ardhshëm. Miq, emisioni ynë i herës së ardhshme do të jetë i mahnitshëm. Ndaj do t'ju ftoja të qëndronit me ne. Jam e bindur se do të bekoheni shumë nga programi ynë. Ndaj mos harroni të na ndiqni. Sa dua të jem me ty, të ri, të përqafoj në njen e krave të tu. Në fund do t'ju kujtoja se ne mirëpresim letrat dhe emailët tuaja në adresë të programit ton. Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën r7club@yahoo.com. Po kështu mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Dr. Jusef, si të gjesh gëzim dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do t'ua dërgonim një kopje. Deri herë në ardhshme, bashkë miru dëgjofshim.